Zgjidhet ngërçi në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Komisioni Parlamentar për Edukimin dhe Mjetet e Informimit Publik ka përzgjedhur 5 kandidaturat për anëtar të Këshillit Drejtues: Saimir Kumbaro, Robert Rakipllari, Altin Shegani, Pashk Prevathi dhe Artan Peqini janë emrat që gëzojnë mbështetjen e opozitës dhe priten të zyrtarizohen me votim në Parlament. Mendoj që sot kemi hedhur një hap të rëndësishëm sepse në bashkëpunim me opozitën dhe në konsensus me ta, kemi arritur të zgjedhim edhe 5 anëtarët e ri të tjerë të Këshillit Drejtues të Radio Televizionit Publik Shqiptar, të cilët gëzojnë mbështetjen sipas ligjit të opozitës. Këtë mënyrë t'i japim mundësi këtij enti publik që të hedhë hapa të tjerë për reformimin dhe për realizimin në kohë dhe me cilësi të një prej angazhimeve që ka përpara opinionit publik shqiptar, procesit të digitalizimit. Ky vendim i hap rrugën e zgjedhjes së kryetarit të ri të Këshillit Drejtues si dhe drejtorit të RTSH-së. Disa javë më parë mazhoranca përzgjodhi 5 anëtarët e saj, të cilët morën edhe mbështetjen e parlamentit.